Forcat speciale kanë hyrë në mbrëmjen e së mërkurës në Lazarat në një operacion të rrufeshëm për arrestimin e Razip Mahmutajt, i shumë kërkuar dhe i dënuar në mungesë nga gjykata me 22 vjet heqelirie. Për disa minuta radhazi në një lokal në qendër të komunës janë dëgjuar të shtënë armësh dhe në fund policia ka shoqëruar 3 persona në qelitë e komisariatit Gjirokastër, ndërsa kanë mbetur të plagosur Shkëlqim Basha, Altin Beko, Abaz Rabu dhe Çlirin Proko. Drejtori i policisë së shtetit Baram Ibraj ka deklaruar disa orë pas ngjarjes se operacioni realizohej për arrestimin e shumë të kërkuarit Razip Mahmutaj dhe ndaj forcave speciale është hapur zjarr. Forcat speciale RENEA kanë kryer një operacion në fshatin Lazarat për kapjen e shtetasit Razip Mahmutaj, i dyshuari kryesor, si autor i goditjes së helikopterit të misionit Interforce me datën 18/8/2004. Si dhe i dënuar nga gjykata apelit me 22 vjet heqje lirie. Forcat RENEA janë detyruar të përgjigjen me armë sulmeve ndaj tyre. Erit polici parë, më tha ullë poshtë, u ula, rëshesht, u shtriva, pas të e më morën zvarë me futën furgon, sa u hyra në furgon, më kanë qiluar shumë, me shkelma, me grushta, me qatë më ndeshë. Veprimet e policisë janë pajlishme për ato që unë theksova në deklaratë. Dhuna kolektive, raprezalia kolektive, dhuna ndaj personave të ndaluar në polici, disa prej cilve për shkak plagëve që kanë marrë, tani më ndodhen në spital. Këto janë jo vetëm shkelje të ligjit dhe të kushtetutës shqiptare, por shkelje të drejtave të qytetarëve dhe të konventave ndërkombëtare. Janë këto akte që ne dënojmë. Yeah.